Çdo ditë më shumë ne mundohemi që në një mënyrë apo në një tjetër kujdesemi me produkte të ndryshme për lëkurën tonë. Rrezet e diellit këtë periudhë bëhen më të forta, pra rrezatimi është më i madh, kështu që ne duhet patjetër të mbrojmë fytyrën, por dhe trupin. Në studio me Klea Pashaj, e specializuar për inxhinieri kimike, ajo që kujdeset për prodhimin e produkteve të ndryshme të linjës bimore Aleksandra Biocare në Tiranë. Mirë se na erdhe Klea. Mirë se ju gjeta përsëri. Kënaqësi të kemi këtu gjithnjë në studio. Po, kënaqësi është e imja. Do doja të bënim një prezantim dinjitos të produkteve të tua, sepse vërtet të punës tënde e meritojnë. Të falenderoj. Prej 3 vitesh Klea sjell produktet e saj tërësisht organike, janë të certifikuara në Milano nga Komiteti Evropian, e së fundmi disa nga produktet do të marrin dhe vulen USDA në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Klea është në nisje të një laboratori edhe më të madh dhe modern në Shqipëri, është gati në përfundim. Shumë shpejt produktet Aleksandra Organic do të pjesë tregut amerikan dhe europian në të gjithë rrjetin e dyqaneve Sephora. Sot do të flasim Klea për një temë shumë interesante që na intereson gjithve, për mbrojtjen e fytyrës nga dielli. Edhe është në interes të vajzave, të nënave, sepse duam që dukemi mirë, por në fakt informacionet thonë se 90% e rrudhave na vijnë nga dielli. Unë mendoja se është gjenetike, por është një përqindje shumë e vogël kjo. Po. E para vinë nga dielli, nga mimikat që krijohen, dhe patjetër rrezet UVB, ultraviolet, që janë shumë të dëmshme për rrudhat, për lëkurën, për njollat, për trajtën e thatë që krijon lëkura. Janë shumë faktor, po që dielli është faktori numër 1 për ndryshimin e mimikës edhe rrudhave të lëkurës. Dhe Klea, kur unë kujtoj që pjesa më e madhe, sidomos e vajzave të reja, sidomos gjatë verës, ekspozohen në diell, komplet, në mënyrë që trupi dhe fytyra të nxjerrin dhe të jenë uniform. Pra është e gabuar. E nuk ka gjë më të keqe, edhe më të dëmshme për lëkurën. E para fare i heqim rrudhat me një anë. Janë nishanet dhe njollat që dalin në lëkurë. Janë shumë vështira për të hequr si dhe me lazer. Njollat dhe nishanet që krijohen nga dielli janë të dëmshme, janë kanceroze, edhe lëkurës i japin dhe thatësi, ndonjëherë rrjepje, ndonjëherë shkaktohet edhe ekzema për shkak të këtyre arsyeve, dehidratimi i lëkurës, dielli është shumë i dëmshëm. Përpiqemi të përdorim produkte të cilat përmbajnë jo vetëm përqindje organike, po të jenë dhe të dobishëm për lëkurën. Kremat e diellit janë shumë të mirë, duke filluar unë personalisht i përdor gjatë gjithë vitit, çdo mëngjes, po për vajzat të cilat janë pak skeptike tek pjesa e përdorimit të kremit të diellit, do t'u asigjëroja të paktën qysh për të muajnë mars deri në muajnë tetor të apërdorin regullisht gjithë mëngjes. Po, Klea, të lutem, edhe nga informacionet që ke, nga jo që ke lexuar dhe studiuar, po, në çfarë moshe duhet të nisë kujdesja për të mbrojtur lëkurën nga dielli? Kremin e diellit, unë jam një mama, sikur dhe e ju e dini, ja përdor djali tim të vogël, dhe më thënë, aji është 8 muajsh, pra, dhe më thënë, edhe aji ka filluar qysh në mars, që unë ja përdor kur dalim. Ne na pëlqen të dalim shumë dhe ja përdorim kremin e diellit sa herë dalim jashtë. Që kur lindim duhet të përdorim? Që kur lindim duhet të përdorim kremat e diellit. Qysh në filles të jetës tonë dhe aty fillon dhe se si duhet të trajtojmë në lëkurë madje, do së gjëroja, nga një informacion së fundi që kam lexuar, që para se të dalim që vëdhe në plazh, të ham farat e rrushit, ishte shumë e mirë për lëkurën edhe në ndimonte shumë në organizëm për të mbrojtur lëkurën, për të qenë hidratuar dhe për të mbrojtur nga dielli. Pra në mëngjes esull, kokrat e rrushit bashkë me farat brenda. Po, po. Tani duhet të gjejmë të rrushin me farat për ta ngrënë. Po, po. Klea, sa herë në ditë duhet ta vendosim kremin e diellit? Po e nisi fillimisht me bebet. Pra kur ti e nxjerr djalin tënd në rrezet e diellit? Atëherë, rrezet e diellit të marrim një pjesë të konsiderueshme që janë të dëmshme, po janë dhe të mira. Ne prandaj nxjerrim fëmijët apo dhe vetë për të marrë ato rrezet e diellit, sepse ajo rregullon dhe bilirubinën. Rregullon, domethënë rrezet e diellit ka dhe faktor shumë të mirë. Po le të marrim pjesën që na dëmton. Unë sugjeroj që vajzat të cilat përdorin krema me SPF 30 apo dhe fëmijët e vegjël ta përdorin disa herë gjatë ditës. Disa herë gjatë ditës. Të paktën 2 deri në 3 herë, deri në orën 12, 2 herë do të ishte mjaftueshëm. Ndërsa vajzat që përdorin kremra me SPF 50 deri në 80, një herë deri në orën 12 do të ishte mirë. Mos të harrojnë që të përdorin kremat me SPF dhe kur dalin pas ditës, sepse rrezet e diellit janë po njësoj të dëmshme, si para dite dhe në mesditë dhe në pas dite. Varet
se sa ti ekspozohesh në diell. Nuk duhet të mjaftohesh me një lëryrje që vëjmë në mëngjes dhe themi e kam vënë kremin në mëngjes. Do e sugjeroja që ta shtoni edhe një aplikim tjetër në lëkur, sepse mbrojtja është ajo. Po. Kleja, përpara se të flasim pak edhe për produktet që ti na ke sjellë këtu edhe posaçërisht për të mbrojtur nga vezët e diellit. Sa duhet të jetë masa që duhet të vendosim si sasi kremi, se ka rëndësi shumë edhe mënyra se sa e lyejm fytyrën, sa hedhim si masë. Atëherë, më duhet të them diçka. Kremat që unë përgatis janë fizik, çka do të thënë brenda përmbajnë oksid zinku. Oksidi zinkut përdoret shumë dhe në produktet e fëmijëve, të bebeve, e mban membranën e lëkurës të butë dhe të hidratuar. Pse e thash këtë? Sepse kur ti aplikon kremin e diellit, të lën ca njolla të bardha kremi dhe ti do të detyrohesh që mos përdorësh shumë dhe kjo ndodh për oksidin e zinkut, për oksidin e zinkut, sepse është element fizik. Po mbetet si njollë nëse ti nuk e. Po, nëse ti nuk e aplikon. Kështu që unë do të sugjeroja që mos përdorin shumë, sepse produkti nuk ka nevojë për një aplikim të madh për lëkurën, mjafton pak edhe është në rregull. E kuptoj. Mund të na bësh pak edhe një përshkrim të kremave që ke sjell Kleja dhe gjitha efektet që kanë. Un kam sjell dy lloje kremash me dy lloje SPF-sh të ndryshme. Ky është kremi i diellit që përdoret qysh nga mosha 0 vjeç. Ky është kremi që unë i përdor timbiri edhe vet paralelisht. Përdoret për çfarë lloj lëkure, është hidratues shumë i mirë, është me vitamin, përmban vitaminën E, është shumë i mirë. Është gjithashtu dhe hidratues. Për çdo lloj moshe përdoret? Kjo përdoret deri në moshën 30 vjeç. Deri në 30. Ose 25, varet se sa e matur është, janë rrudhat, sa të matura janë rrudhat e lëkurës që ti ke. Po, Kleja, më falë një pyetje. Po, patjetër. Mund të përdoret edhe për femra dhe për meshkuj? Për femra dhe për meshkuj. Edhe për fëmijët. Dhe për fëmijët. Domethënë është aq natyral sa nuk shkakton probleme si te fëmijët, te meshkujt dhe te femrat fare. Po, deri në moshën 30 vjeç. 30 vjeç. Nëse ti ke një lëkurë, ka lëkura që janë shumë të thata dhe kanë një lëkurë pak më të rrudhosur se sa lëkurat e tjera, të cilat kanë elasticitet më të madh të lëkurës. Unë do sugjeroja këtë kremin këtu, megjithëse unë dhe këtu e kam të shkruar tek kremi që është me anti-rrudh, pra është për preventimin e rrudhave dhe mbrojtjen me SPF nga dielli, është shumë i mirë sepse rregullon mikroqarkullimin kolagjen të lëkurës. Është i shkëlqyer. Unë e sugjeroj për të gjitha zonjat mbi 30 vjeç. Po sikur të thash, për ato të cilat kanë një lëkurë të thatë dhe rrudhat e lëkurës së tyre janë pak më të matura përpara moshës 30 vjeç, pse jo ta fillojnë? Është po natyral. Pra unë duhet të marr këtë krem. Do të ta sugjeroja, megjithëse ti lëkurën e ke shumë mirë. Shumë mirë, fal produkteve. Aleksandra BioCare. Kleja, ku ndryshon faktori 30 me 50? Po. Faktori 30 me 50 ndryshon në bazë të kohës që përdoret, dhe në bazë të elementëve shtesë që i hidhet kremit. Zakonisht kremi me SPF 50 mbahet pak më tepër, pra nuk ka nevojë të riaplikohet në lëkurë nëse përdoret në mëngjes. Mendoj që në mezi do të ishte mirë, ndërsa kremi i diellit me SPF 30 mbahet edhe në çantë apo në një udhëtim që ti bën, do ta kesh patjetër në çantë sepse lëkura do ta ketë përsëri të nevojshme për ta ripërdorur. Elementi që përdoret për të vendosur në krem është pak më i dobët se sa elementi që përdoret në kremin me SPF 50. Kjo varet edhe nga pigmenti i lëkurave. Lëkurat që janë në një ngjyrë gruri të tonalitetit pak më të thellë, përdorin me SPF 30. Ndërsa lëkurat që janë me quka apo janë të nuancave të hapura, pa tjetër që do e sugjeroja kremi me SPF 50. Nuk sugjeroj krem me SPF më të lartë, se pasaj nuk futemi më në një krem, po futemi në një element kimik, produkt kimik. Një produkt kimik. Duhet të aplikojmë këtë krem disa minuta për pare se të dalim në diell, sepse thuhet 10-20 minuta, apo nuk ka të bëj fare? Nuk është shumë e thënë, kjo nuk është e domosdoshme për të përdorë kështu, sepse ti kur je në det, në plazh, do ta përdorësh vetes tënde, fëmijës tënd, sepse do të futet në det. Edhe ti je po prap, po poshtë diellit. Zakonisht e thon këtë pjesën për të qenë 10 minuta apo 20 minuta përpara, në mënyrë që ti të dalësh i freskët, në sensin që lëkura jote të jetë mbrojtur sapo ti del nga shtëpia. Por nuk është kjo e domosdoshme. Po, fytyra e bën dhe një përthithje më të mirë. Po, aq më tepër që kremi përthithet në mënyrë shumë të shpejtë. Po kur dalim nga uji sigurisht,
Kur dalim nga uji, fytyra do të pastrohet mirë, në sensin që do të thahet mirë me peshqir apo me peshqir, se kur ti je në diell nuk mund të presësh dot thahet e kur je në diell. Do të pastrohet mirë me një peshqir të pastër, edhe do të përdor. Pse bëhet me krem? Jo se kremi nuk është waterproof. Ti e përdor, futesh në det dhe kremi po njësoj e bën efektin e tij. Por kur ti del nga deti, poret janë të mbushura me ujë, kështu që ti duhet ta pastrosh. Sepse në momentin që ti nuk pastron lëkurën, kremi do të qëndroj mbi poret e lagura me ujë. Po, ndikon ky lloj kremi në mbylljen e poreve, pra rrezikon të mbyllen poret nga kremi i diellit? Jo, prandaj edhe ky krem, si kremi për vajzat ndjem të rinj, edhe për zonjat pak më të matura në mosh, është hidratant. Sepse un kam zgjedhur të bëj një krem të shëndetshëm, të bëj një krem ushqyes edhe hidratos. Po, pra, Klea, këto kremra që ti ke përgatitur na ke sjellë sot, nuk ka nevojë të vendosin në mëngjes një hidratues pastaj kremin? Jo, kjo është e mira dhe benefiti vajzave që përdorin kremin. Le të mendojmë dhënën ekonomike. Nëse ti do përdorësh një hidratant, një primer, një hidratant, një krem diell, dhe pastaj një make-up do të bëhet shumë. E para nuk është mirë për lëkurën, sepse merr shumë produkte, edhe nuk është e thënë se duhet përdorim patjetër produktin Alexandra. Po. Por mund të kenë shumë produkte dhe ato jo të gjitha janë të mira për lëkurën. Kështu që un kam preferuar të paktën ato që do të përdorin nga Alexandra, të jetë diçka e shëndetshme dhe e dobishme. Nuk ka nevojë që të përdoret kremi si mund të përdoret një hidratant apo një primer para kremi. Jo. Po. Edhe një pyetje tjetër në këtë pjesë. Patjetër. Kremi pudër me faktor mbrojtjes është po aq efektiv sa kremi kundër diellit, pra ti vendos atë dhe nuk ke nevojë për ta vendosur këtë? Zakonisht të quhen baby krem. Sepse kanë bazën baby krem, edhe pastaj vendosin faktorin SPF. Janë, konsiderohen si mbrojtës, por asnjëherë nuk janë të nivelit organik edhe mbrojtës të lartë, sepse mos harrojmë që fondatintat me SPF apo BB kremat me SPF duhet të hedhur nuanca të cilat janë ngjyruese edhe e mbulojnë patjetër elementin e SPF-s. Po. Pra, në këtë rast duhet të vendosim kremin, një krem hidratues po, me SPF, dhe më pas kremin pudër. Megjithëse unë nuk e sugjeroj në verë kremin pudër, po thuaj se fare, që të mos përdoret fare? Fare nuk e sugjeroj sepse kremi pudër, pra elementët, sado organik të jetë një fondatin, në momentin që ti përdor ngjyrues për kremin, asnjëherë nuk mundet dot kurseci që ti të përdorësh diçka organike. Kurseci, sepse lëkura pasaj do të fillojë dhe do të tërheq me ngjyrën e fondatinës, do të tërheq më shumë rrezet e diellit, sado e mbrojtur të jetë ajo dhe do të lihen njollat e akneve apo dhe njollat. Dua të them sepse kam kaluar një shtatzani vetë dhe jam kujdesur shumë për njollat gjatë shtatzanisë nga dielli. Të gjitha zonjat që janë shtatzan apo kanë një post shtatzani, do të jenë shumë të kujdesura në mbrojtjen e kremrat e diellit, sepse lëkura, melanina e lëkurës është shumë e dobët dhe nuk prodhon dot aq shumë sa çka prodhuar më përpara shtatzanisë. Është pak më dobët, femra humbet shumë vitamina, qarkullimi i dhe prodhimi i indeve shumë i dobët, kështu që patjetër do të përdoret edhe. Po, me që na dole këtu tek pjesa e njollave. Tani e zëm se nuk arrim që ne të kujdesemi për fytyrën dhe njollat tashmë i kemi marrë. Po. Je në përgatitje të kremit për njollat sepse ishte e pamundur që të na sjellë këtu. Po, ishte e pamundur. Kur përdoret si krem? Si përdoret? Unë dua të them diçka si fillim. Njollat që janë të shkaktuara prej diellit janë shumë të vështira për të hequr, sepse është dëmtuar qeliza e lëkurës, pra edhe melamina nuk prodhon dot aq shumë. Domethënë, është mosaftësia e enzimës që ndodhet në lëkurë për të prodhuar ose për të balancuar ngjyrën e lëkurës. Në të tilla raste, unë prodhoj çdo vit, pra po bëhet viti i dytë që unë po prodhoj, çdo shtator, sepse preferohet që lëkura pasi ka thithur këto rrezet e dëmshme dhe ka krijuar dëmtimin e saj në ngjyrë, preferohet që të fillohet kremi i zbardhjes, pra i trajtësimit të ngjyrës në shtator, në vjesht, po deri në dhjetor. Këto 3 muaj duhet një trajtim intensiv i lëkurës, duke filluar që nga skrabi, sepse skrabi është shumë i rëndësishëm dhe për të pastruar këto qelizat e vdekura dhe pasaj përdoret automatikisht kremi për një trajtësimin e ngjyrës. Kam preferuar të bëj po prap diçka natyrale,
ku kryesorja është acidi i domates, është një gjë shumë e lezetshme në fakt, por shumë efektive. Vajzat që ma kanë përdorur vitin që kanë kaluar, kanë parë një ndryshim të dukshëm në dukurën e tyre. Pra, ka dhënë efekt, ka dhënë efekt, i ka zbehur diku te 70%, por është shumë e vështirë që njolla të hiqen. Shumë që gocat të keni shumë kujdes. Te kjo pjesë. Te kjo pjesë. Të dalë përsëri tek rrezet e diellit. Në ditët kur nuk ka diell, por në plazh më thon është kohë e vërejtur me re. Zakonisht themi sot s'po e vendosin kremin se nuk ka nevojë. Është e gabuar kjo? Është shumë e gabuar. Nuk është të thënë dielli është shumë i madh për të mbrojtur dhe për të lëshuar rrezet e tij në të gjithë rrezullin taksar, nuk do me thënë në këto ditë duhet të jeni më të kujdesshëm sepse rrezet e diellit depërtojnë, në base janë shumë të holla edhe gënjehemi nga ret, po depërtojnë në përre edhe depërtojnë në rrezet më të këqia, sepse rrezet që të ngrohin janë të mbrojtura nga ret. Kështu që të keni shumë kujdes ditët që do të keni re, sepse aty është edhe rreziku më i madh i lëkurës dhe në këto të tilla raste shfaqet e kanceri i lëkurës nga këto ditë dhe nga këto rreze që filtrohen, rrezet e mira mbahen dhe rrezet e forta pra ultravioz depërtojnë që dëmtojnë lëkurën. Po. Klea, je duke përgatitur diçka në laboratorin tënd edhe për trupin, përveç kujdesit të fytyrës, ne duhet të ruajmë edhe pjesë të tjera të trupit nga djegja. Un kam një informacion përgjithshëm dhe për trupin, sepse jam kam studiuar për të. Në base pak më vonë, në një moment të dytë, do të bëj diçka mbrojtëse dhe nxirëse njëkohësisht. Unë e pata vjetë këtë, por duke qenë se unë po fokusohem shumë të flokët dhe të fytyra, të lëkura në fytyrës, për momentin do të mbetem vetëm aty. Shumë mirë. Klea, a mund të përdorim një krem që e kemi hapur nga viti i kaluar dhe na ka mbetur aty? Kremin kundra diellit. Ka të njëjtin efekt? Bëre mirë që ma bëre këtë pyetje, sepse ka shumë vajza që më pyesin. Edhe ta qartësojmë dhe në produkt dhe pa. Në produktin që unë prodhoj e kam të shënuar në çdo krem që nga momenti i hapjes 3 vjet nga momenti që sprucohet vakumi i produktit mund ta përdorësh 3 vjet. Po, 3 vjet e kanë, domethënë, nëse ti e ke përdorur në vitin 2018 deri në vitin 2020-2021, që ka shumë mirë të bërë një shpërzim. Po që ti mbarohet brenda 4 muaj, do të thënë për pushimet e verës ti e ke në rregull. Mendoj se nëse e ke diku të harruar aty dhe thua ta përdor, atë mund ta përdorësh. Unë kam më ka ndodhur vet kur prodhoj produktet edhe eksperimentoj ndonjëherë, i mbaroj produktet dhe më kishte rastisur madje para 4 muajsh, më kishte rastisur që të më kishte ngel një krem diellit që është për vitin 2017, edhe para një muaji e mbarova, sepse nuk e kisha, nuk më gjendi në shtëpinë tjetër dhe e përdora. Shumë mirë, edhe mua më dhe një informacion vlefshëm, sepse unë ato që i hapja dhe nuk i përdora deri në fund, do e hedh thoreja, sepse nuk bën efektin e durë. E kisha edhe psikologjike kur e shikoja ashtu. Po të duhet sikur ty nuk të, jo, 3 vjet nga momenti që vakumi sprucohet, është në rregull. Po. Klea, kremrat tani duhet të nisin që tani, se rrezet janë të forta. Ne jemi, po futemi në maj dhe duhet të vazhdoj deri në shtator apo duhet të vazhdoj edhe periudhën e dimrit. Atëherë sikur dhe unë thash, unë jam shumë skeptike te vetja ime. E përdor prej, domethënë nga çdo vit, çdo mëngjes të vitit, çdo ditë të vitit unë e përdor. Por për vajzat, të cilat nuk e ndjejnë veten komfort me kremin e diellit, patjetër qysh prej marsit deri në tetor, do ta përdorin ditë për ditë çdo mëngjes. Ditë për ditë çdo mëngjes. Klea, je gati për të finalizuar dhe laboratorin më të madh modern në Shqipëri për gjitha këto produkte kaq mira që ti na i sjell. Si ka ecur puna deri tani? Unë jam gati për këtë produkt, për në fakt produkt do të jetë ai, se është një projekt shumë i madh që unë po bëj me laboratorin, po paralelisht unë jam duke u marrë edhe me futjen e produkteve të mia në Sephora. Është një investim shumë i madh dhe duke qenë se unë po e bëj nga buxheti im, më duhet ti zbres pa këto, ti zvogëloj këto momentet për të bërë përgatitjet dhe në produkt dhe në laborator, po edhe në Sephora. Mua më duhet të jem mbas gushtit, 2 javë në Amerikë, 2 javë në Shqipëri, derisa të ekuilibrohet tamam shpërndarja e produkteve si janë dhe edhe këtej. Sephora është një rrjet gjigant i dyqaneve? Po, Sephora është një rrjet, një market shumë i madh. I njohur?
ndërkombëtar. Unë fillimisht do t'i bëjnë në USA, në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pastaj do të fillohet në Europë. Mendoj që brenda vitit do të finalizohet diçka edhe po. Të rikthehemi sërish të kremrave të diellit. Si punon me produktet? E ke ti i zgjedh ku i merr këto produkte që i bën kremrat? Produktet bëhen nga unë. Domethënë nuk ka asnjë gjë që unë marr nga ingredientet bimor flas. Ingredientet bimor merren në Franca, Greqia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra ti siguron në këto vende dhe siguron. Unë siguroj. Unë ingredientet kam kontrata të lidhura me ta, marr ingredientet e nevojshëm që mua më duhen në sasitë e caktuara për produktet e caktuara. Edhe në laborator filloj për bazën, e çoj për ta certifikuar, në momentin që certifikohet vjen në Shqipëri dhe pastaj fillojmë punën për punën e produkteve. Në dyqanin Alexandra Biocare në Klea, çfarë produkte shtira ata që kanë interes mund vinë aty dhe mund të gjejnë? Te dyqani ka produkte për flokët, për fytyrën, për trupin, po kryesisht janë më shumë për lëkurën e fytyrës edhe flokët, që për mua janë shumë të rëndësishëm, janë kurora e trupit, edhe prandaj edhe unë nuk kam dhënë ai shumë rëndësi të madhe. Mendoj që të jetosh shëndetshëm, me sa ti të kesh mundësi, është gjëja më e mirë që mund të bësh. Kështu që prandaj edhe jam përpjekur që ato produkte që të bëj, vajzat janë vërtet shumë të kënaqura, sepse unë i bëj më ai shumë dashuri edhe më ai shumë kujdes. Edhe shumë e dukshme kjo. Të falenderoj shumë. Edhe unë të falenderoj vërtet dhe suksesa. Faleminderit shumë edhe jeni shumë të mirë. Faleminderit dhe suksese në realizimin e gjitha ëndrave të tua. Do rivi përsëri kur ta finalizoj këtë, me siguri do ta ndaj me juve siç ndaj gjithmonë do gjithë. Je gjithnjë e ftuar dhe e mirë pritur. Faleminderoj. Mbajtja e një kremi mbrojtës kundër rrezeve të dëmshme të diellit konsiderohet tashmë një artikull i përdorimit përditshëm. Mos e lini këtë krem në fund të çantës, e të kujtoheni se e keni diku aty. Kremat e linjës bimore Alexandra Biocare në Tiranë, të testuara nga Komiteti Evropian e cilësuara si më të mira në Ballkan, 100% bimore, janë me çmime të arsyeshme, por mbi të gjitha me efekt. Shijojini gjithë ditët me diell, por kujdesuni për lëkurën tuaj. Kalofshi bukur.